Këtë të diel, besimtarët ortodoks kremtojnë Pentikostin, zbritjen e shpirtit të shenjt, ngushëllimtarit të 12 apostujt e Krishtit. 50 ditë pas Pashkës, Perëndia dërgoi shpirtin e shenjtë në botë, duke fuqizuar kishën dhe besimtarët që të bëjnë ballë sfidave dhe vështirësive për t'i afruar ata me Perëndin. Shpirti i shenjtë është personi i tretë i Trinisë së shenjtë. Perëndia është një në tre persona, ata bashkëveprojnë duke patur dashurinë si themel. Shpirti i shenjtë i jepet njerëzve për të kuptuar qartë njëri tjetrin, pavarësisht se ruajnë veçoritë e tyre kulturore, gjuhësore dhe zakonore. Dashuria për Perëndin dhe njëri tjetrin, duke respektuar veçoritë që na karakterizojnë. Shpirti i shenjtë vjen si fuqi e Perëndisë për të treguar njerëzve se duhet të ruajnë veçoritë e tyre kundrejt respektimit të veçorive dhe të tjerëve. Pentikostia, do më thënë zbritja e shpirtit të shenjtë të apostujt, është ngjarja që ndryshoi jetën e mbar botës. Shpirti i shenjtë jep mundësi njeriu të transformohet nëpërmjet marrëdhënies me Perëndin, duke përfituar nga hiri i tij shenjtërues. Zbritja e shpirtit të shenjtë përcakton dhe themelimin ose ditëlindjen e kishës. Çdo njeri që beson te Perëndia triadik dhe ofrohet në jetën e mistereve të kishës bëhet mbartës i shpirtit të shenjtë. Misteri i pagëzimit dhe mbi të gjitha i mirosjes është misteri ku Perëndia vendos vulën e shpirtit të shenjtë dhe të gjithë ata që pagëzohen në emër të Atit, të Birit dhe Shpirtit të shenjtë. Ai mbahet gjallë brenda njeriu me pjesëmarrje në jetën adhuruese të kishës, ku lutja, kungimi me trupin dhe gjakun e Krishtit bëhen fuqizuese të shijimit të lavdisë Perëndisë dhe shpëtimit që ai ofron. Kështu, besimtarët ortodoks sot gëzojnë dorëdhënien e Perëndisë, e cila ka në themel të saj dashurinë pafund për njeriun dhe krijesën.